Qeveria Rama 2 duket se po përgatitet të shohë një rinovim të marrëveshjes tashmë të ndërprerë me Fondin Monetar Ndërkombëtar. Në Tiranë kanë rritur tashmë dy ekipe të FMN-s, të cilat duket se do diskutojnë jo vetëm lidhur me performancën aktuale të ekonomisë shqiptare, si dhe për rezultatet e kushteve që kishte vënë fillimisht ky institucion financiar ndërkombëtar për dhënien e një kredie të butë në masë totale prej 330 milion eurosh në 3 vjet. Qeveria Rama 1 ka zbatuar gati të gjithë kushtet e vëna në paketën e parë të tyre. Ndërkohë që në një paket të dytë që pasqyron dhe masa më drastike në fushën fiskale, të tilla si taksimi i banesave, toka bujqësore e trojeve të tjerë, u la për më vonë. Përsëritja e një marrëveshje mes FMN-s dhe shtetit shqiptar është përmendur që para zgjedhjeve parlamentare në një fjalim të ministrit të financave Arben Ametaj, por qeveria e re duket se është treguar e kujdesshme që të kalojë fillimisht në kuvend programin e saj të ri, para se të vinë përfaqësuesit e fondit në Shqipëri. Kështu që tani më programi ekonomiko-financiar është miratuar për 4 vjet dhe FMN me ekspertët e saj vetëm sa do të japin sugjerime për më pas. Nga ana e vet, FMN është prerur e gatshme gjithmonë për të bashkëpunuar me qeverinë, që do të dilte nga zgjedhjet e 25 qershorit.